Ana e errët e Gafores nuk është diçka që shfaqet menjëherë para syve, pasi ajo është e heshtur, e padukshme dhe tejet e thellë. Gaforia nuk shpërthen drejt të tjerëve, por mban brenda vetvetes dhe vetëm kur plaga bëhet e papërballueshme, ajo nis të rëndojë mbi njerëzit që ka pranë. Kjo errësirë e tyre lind gjithmonë nga dashuria, ose më saktë nga mungesa e saj, sepse Gaforia i trembet braktisjes më shumë se çdo shenjë tjetër e zodiakut. Pikërisht kjo frikë e shtyn të dashurojë jashtëmase, të mbaj gjërat fort pas vetes dhe të kujtojë çdo detaj me një ngulmim të dhimbshëm. Kur ndjen se diçka po i rrëshqet nga duart, në vend që ta lëshojë, ajo e shtrëngon me një forcë mbytëse. Pas asaj ëmbëlsie të dukshme, fshihet një stuhi emocionale që askush nuk mund ta imagjinojë dot. Edhe pse njihet si një qenie e dashur dhe mbrojtëse, në anën e saj të errët, Gaforia bëhet e paqëndrueshme dhe e paparashikueshme, duke mbetur e burgosur në një labirint ndjenjash që ndryshojnë formë si baticat e detit. Ajo është shenja që jep gjithçka dhe pretendon në heshtje të njëjtin intensitet mbrapsht. Nuk ta kërkon me fjalë dhe nuk ta thot hapur, por nëse nuk ja jep atë që meriton, do të bëjë ta ndjesh peshën e mungesës tënde përmes heshtjes, distancës dhe asaj mënyre teje delikate për të bërë të ndihesh në faj, edhe kur nuk ke asnjë faj. Gaforia nuk hakmerret në mënyrë të drejtë për drejtë, por zgjedh të mbyllet në guaskën e saj, duke u tërhequr në të kaluarën dhe në botën e kujtimeve. Nga ajo vetmi, ajo vëzhgon, analizon dhe vuan, e kur i shfaqet sërish, nuk është më kurrë e njëjta. Errësira e saj është e brumosur nga një dashuri e tejskajshme dhe nga kujtime që nuk pranon t'i lëshojë, sepse për të, çdo gjë që përjeton mbetet e gdhendur për jetë në zemër, në mendje dhe në lëkurë. Kur një Gafore ndryshon qëndrim ndaj teje, kjo nuk ndodh për tek apo kapricio, por sepse diçka brenda saj është thyer përfundimisht. Ajo krisje, edhe nëse mbetet e padukshme për syrin tënd, nuk do të ngjitet më kurrë si më parë. Ajo di të dashurojë deri në vetmohim, por kur ndjen ftohtësinë e braktisjes, shndërrohet nga zemra më e butë në hijen më të mprehtë. Ajo nuk bërtet dhe nuk shkatron me zhurmë, thjesht të lë të mbytesh në heshtjen që krijon rreth teje, dhe kur ajo guaskë mbyllet përfundimisht, nuk ka më asnjë rrugë për t'u kthyer tek ajo.